Zoti im, ti e di sa shumë kam kalua. Ti di plagët që nuk i tregova askujt, lotët që i fshiva shpejt që të mos më shihnin, dhe netët kur zemra më rrith më fort se frika. Ti ishe aty kur unë mendoja se isha vetëm. Në heshtjen time ti më flisje, në rëzimet e mia ti më ngrije. Në errësirë ti ndizje një dritë që vetëm unë e shija. Kam kaluar stubi që më frenin, rrugë që më lodhin, dhimbje që më bënin të dyshoja në veten time. Por ti sot nuk më le të humbas, më mbajte forte dhe kur duart e mia dridhe shije. Çdo e keqe që më ndodhi, ti e ktheve në forcë, çdo shënim në mësim, çdo humbje në një hap, deri diçka e më të mirë. Ti më mësove se dhimbja nuk vjen për të më shkatëruar, por për të më ndërtuar ndryshe. Dhe sot kur shikoj pas, e kuptoj se nuk isha kur vetëm. Në çdo hap të rënd, ti ecje pranë meje. Në çdo natë të ftohtë, ti më mbuloje me durim. Në çdo frikë, ti më jepje guxim. Zoti im, faleminderit që më dhe forcë, edhe kur unë nuk e shija tek vetja. Faleminderit që më dhe dritë, edhe kur sytë e mi ishin të lodhur. Faleminderit që më dhe shpresë, edhe kur zemra ime nuk besonte më. Ti je paqja ime kur bota më trazon, je streha ime kur shiu bie rën, je drita ime kur rruga humbet, je forca ime kur unë do besohem. Dhe sot, unë eci më e forte, o sepse nuk kam rënë, por sepse ti më ngrite sa herë u thye shpirti im. Eci me besim, sepse e di që çdo hap imi është në duart e tua. Çfarëdo që kam kaluar, çfarëdo që më ka lënduar, çfarëdo që më ka bërë të dyshoj, unë i dorëzoj ty. Sepse ti e di rrugën time më mirë se unë, dhe unë besoj tek ti sot, më shumë se tek çdo gjë tjetër.